A I tha se ka 83 mandate. Le ta marrim se Gjasnej ka fituar me dignitet që s'është e vërtet. Dhe unë kam për ju një konstatim e një pyetje. Aja dha popullit 83 mandate që ta vjedh, që ta përduroj, që ta tau. Ato mandate sot kanë se rënder, sepse populli e di vërtetën. Këta në vjedhin. Jo, është një betejë kundër frikës. Ju këtu janë njerëz të mirë, të një republike të frikës. Dhe unë dua të them për çfarë jeton njeriu, për të ngrënë e për të shkuar të bëjnë nevojat biologjike. Jo, shqiptarët nuk janë thjesht çështje biologjike, janë njerëz që meritojnë të jetojnë me dignitet. Kemi 27 net që flëmën të shesh. Regjimi Ajtutërisë e Tiranës për trupin e vetë nuk ka dërguar një orë, një ambulancë e pse protokolli çdo vendi normal. Na bëj një kontroll, na mas tensionin, na mas elementet e tjerë në gjak, sepse për ata ne jemi njerëz që nuk duhet të ekzistojnë, sepse ata na shohin thjesht si numra. Në qiell të hapur, në të ftohtë, sepse ata nuk na kanë lejuar me pandët që janë inkorporuar në policinë e shtetit të ngrënë çadra për të jetuar e protestuar me dignitet. Dhe kush Edi Rama që këtë bulevard e shtroi të gjithin me çadër? Edi Rama! Edi Rama! Po e sidojnë frikën, ne nuk mund kemi frikë të jetojmë, ne nuk mund kemi frikë që të themi jeni hajdut. Ne nuk duhet dhe nuk mund kemi frikë që të qohemi për fëmijët tanë që të mos ikin më nga ky vend. Ne nuk mund kemi frikë që të qohemi e të luftojmë për prindrit tanë që të mos trajtohen si mbetje që këta uherin nga një kozere për fundit me bonuset e tyre. Ne jemi tu për të marrë frikën për shokëri që duhet të shohë të ardhmen në shtëpinë e vet, në atë tonë. Duke vjedhur miliona, dhjetra, 100 miliona euro. Këta që kanë bler 10 milion euro çokolata, ndërkohë që buxheti kundër kancerit nuk është 10 milion euro në këtë vend. Kanë 53 milion euro, ndërkohë që fëmijët e kësaj republike dridhen në shkolla nga i ftohti se nuk kanë naftë, por kaltarët. Dhe unë për shoqëtarët që na ndjek, kam një pyetje. Çfarë duhet bëj më shumë një qeveri kundër popullit vet? Që të rëzohet! Dajnë e sot të shumë të nëshesh si njerëz të lirë, vrasim frikën dhe i themi pushtetit Ajdutëve, Edi Rama!
A I tashmë e ka unë një betejë shumë të rëndësishme, betejën për emrin e vetë. Sa dore si do të shkoj tashmë fati I ti, a I do të mbahet mënd si erdi që erdi për shpresën dhe si erdi që iku si kreu I Ajdutëve, e dyra më.